Në Kumanov dhe Haracin zbulojnë rastet të reja të votuesve të dyshimt. Antarët e komisionit atë hok presin që me fushatën e nëzikt para zgjedhore të ketë dhe luftë mediatike. Gjukimi për ish krye ministri Nikola Gruevski i dyshuar për inskenim të demolimit të komunës qender do të zhvillot pas gjedhjeve. Tre gjami të shkupi do të restauron të rësisht bashkë më objekte të shëgjeruese nga agencia Tika. Shkoma të ndruar shikuës, jemi takuar bashke dhe në këtë edicion informativ. Pas trajtimit të disa ransteve të votuazve fiktif në emisionin gjurë dhe edicionet e lajmeve në televizionin shenja, disa qytetarë kanë kërkuar, kanë paracitu raste të reja faktikisht të paregullsive në listën zgjedhore. Bëhet fjal për adresa në Kumanov dhe në Haracin, që apin indikaciones se edhe pas shqyrtimit publik, lista zgjedhore rezulton që të jetë akome e papastruar. Pas transmitimit e edicionit të fundit e emisionit Hulum Tues Gjurma, ku publikuan rase skandalose të votuesve të dyshim dhe adresave fiktive, shikues të televizionin shenja janë paracitu në redaksin ton për të denoncua rase të reja edhe në vend banimet e tjera shqiptare. Votues të dyshim për të cilët vet denoncua si dëshmojnë se ose nuk banojnë ato adresa ose të njetit as pak nuk i njohin, janë zbuluar edhe në Kumanov dhe Haracin. Një banori Kumanova, Zenel Miftare, njëherë është aktivist në sektorin civil, thot se pas emisioni Gjurma kontrolluar lisën e votuesve dhe në shtëpinë e ti ka zbuluar gjasht votues të cilët jo vetëm që nuk banojnë atë adres, por as edhe nuk i njehtë të njëtit. Si pas lisës së publikuar nga miftarit e denoncimit e ti, në rrugën Veselin Vuevski nëmër 003, përveç familjarëve të ti janë regjistruar si banorë dhe pes personat të tjerë me një mbjemer tjetër dhe një person me një mbjemer të ndryshëm. Ndërka në një porosi dërguar e taksisë televizionit qenja, një banor i haracinës thotë se në dy adresa në këtë fshat ka vërejtur banor të cilët si pas ti, nuk jetoj në shtëpi. Por përveç pretendimit të shikuesit edhe vet lista e votuesve rrit dyshimet lidhur me banorët e regjistruar në këto dy adresa. Në rrugën Marshall Tito numër 48 figuron vetëm një votues Maqedonas, por në adresën e dytë në Haraqin paraqitet situata e ngjashme si ajonat e Tetov ku shqiptarë Maqedonas figurojnë se banojnë në të njëjtën shtëpi. Në këtë rast në rrugën 1 numër 003 jetojnë bashkërisht dy shqiptar, secili si me mbiemër të ndryshëm nga tjetri, si dhe katër Maqedonas që mbajnë një mbiemër të njëjtë. Këto raste paraqiten pas përfundimit të shqyrtimit publik të lisës së votuesve dhe pas vlerësimeve që kohë më parë u dhanë nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe katër partitë nënshkruese të marrëveshjes së përzinës, të cilët thanë se lista e votuesve tani më është e pastruar. Në hulumtimin e realizuar nga televizioni Shenja, u zbuluan raste skandaloze në qytetin e Tetovës ku vetëm në një vend parkim u gjetën 259 votues. Me fushatën e nëzet para zgjedhore do të kemi dhe luftë mediatike dhe shkelje të shumë standarteve dhe ligjeve të gazetarisë. Kështu para shikojnë dy antarët e komisionit të atë për monitorimin e medjave të propozuar nga LSDM dhe Vëmëro dhe Pëmëne tëftuar dhe emisionin Arena. Svetin Qilimanov thot se antarët e propozuar nga LSDM propozojnë dënime vetëm për medjat e aferta me pushtetin, dërsa Ljubomir Kostovski thot se ata janë të vetme që bëjnë shkelje. Qilimanov dhe Kostovski thonë se kanë edhe politica. Komisioni atë hoki medjave po përgaditet për punë një intenzive në këtë periud para zxedore, për të përcjelu raportimin e medjave. Dy antarët e propozuar nga Vëmëro Dëpëmën e dhe Lësë Dëmë, Cvetin Qilimanov dhe Ljubomir Kostovski, thonë se disa media kanë tendencë të vazhdueshme për të raportuar në mënyrë të pabalancuar dhe në kundër me të gjitha regullat etike dhe profesionale të gazetaris. Pra ndaje dhe kanë propozuar dënime për disa televizione, në mënyrë që të ketë një korekci dhe të rend të barabart për të gjithë. Kosovski thotë se duhet gjetur mënyra për të përfacuar të gjitha partit. Pa e me jaske e zemëm televizija ka kuprimer, ve lita vashët ve të biva ako e poglene me minutajët e duji... Unë do të marë si shembul televizionin tuaj, që ju bëjkotëm bëdija. Edhepse egziston një refuzimi til, bëdija me gjitha të tek ju është shume përfajsuar dhe gëzon një status të barabart me partit e tjera nëse ka vullnet, kjo mund të arrihet. Antari i pest është propozuar në mënyrë konsenzuale, pasi që duaj të propozonim partijës shqiptare fillimisht, por ata thanë se ata nuk janë të interesuar për këtë komision, pasi nuk kam problem me mediat, para me ndoni që formulimi i keqë. Cvetin Qilimanov akuzon antarët e propozuar nga LSDM, se vazhdimisht insistojnë që të gjobiti në televizionet e aferta me pushtetin, që e kritikojnë LSDM-ën, ndërsa për vete dhe kolegun e ti po ashtu të propozuar nga vëmëro dhe pëmëne. Thot se aty janë vetëm sa për të treguar se nuk ka nevoj për një trup të tilë regulator, dhe për ti bindur kolegët e propozuar nga LSDM, se nuk duhet i gjobisin mediat, por ti lënë të lira të punojnë si pas bindjeve të tyre, të favorizojnë këtë duan. Cilotova tila e formirana për pritisok partija në SDSM. Ky është formuar në presionin e LSDMS, e cila e ka një list prej 4 televizionës që dëshiron t'i targetoj para se cilës periud monitorimi, si tel Kanal 5, Alfa dhe Nova. Interesohet vetëm për ta. Nuk ka propozime për t'i i dënuar të tjerët. Nuk po flasim këtu për shkelje në komunikacion apo mos pages të tatimit, flasim për lajme, për atës e si i shihni lajmet për ju mund të jenë lajmet në regull, ndërsa për dikë jo. Këtu duhet të lihet liri e shprehjes. Qilimanov dhe Kostovski thonë se ata kanë vazhdimish presione politike dhe mezi arrin të gjenë gjutë përbashkët për disa vendime, por arrin të funksionojnë. Antari i pesti cili u zgjoth për të balancuar votimin për iniciativat e komisionit, thonë se rralhere kryen funksionin për të cilin është gjedhur. E gjithë kjo përshka këtë presioneve politike. Ministria e pushtetit lokal do të ndojë që në kuadrë të kompetencave të saj dhe të ku bazuar në vërrejtjit e raportit të progresit të bëjmë më shumë për antarësimin e vendit në bashkimin e Europian. Kështu deklaroj Ministrja Ashire Telezi në Komitetin e 13 Konsultativ të rajoneve të bashkimit e Europian dhe Macedonis. Shefi sektorit politik nga delegacioni bashkimit e Europian në shkup Lukas Solup, nga nga tjetër nënvizoi sërish se zgjedhjet më njëmbë dhjetë djetor, duhet pa tjetër të jenë kredibile dhe të pranueshme, me qëdhim që vendit të mbetet në rrugën drejt antarësimit në bashkimin e Europian. Umbajt Komiteti i përbashkët për konsultativ i rajoneve të bashkimit Europian dhe Republikës së Macedonis, në të cilin u debatua për raportin e fundit të Komisionit Europian për Macedonin për plasimin e kushteve dhe për fillimin e bisedimeve për antarësimin në bëje, si dhe për zgjerimin e bëjes për mes avancimit të dialogut politik dhe bashkëpunimit mes autoriteteve lokale dhe rajonale. Ministrave qeverisjes lokale Shirete e Lezi në fjalimin e saj tha se më pas publikimit të raportit të Komisionit Europian, kjo ministri është fokusuar në përparimin e Macedonis lidhur me procesin e aderimit në bashkimin Europian. Ministri e pushtetit vendor në suaset e kompetensat dhe të veta me liqë, edhe mëtej do të angazhohet në antarësimin e vendit tonë në bashkim në Europian edhe atë për mes decentralizimit të mirëfilët fiskal, zhvillimit të barabartë regional me qëllim që të bëtë përforcimi i komunave gjësisht të pashtive. Shefi i sektorit politik nga delegacioni i bëjes në shkup Lukas Holub tha se pushteti lokal lua një rol të rëndësishëm në procesin e zgjerimi dhe integrimit të vendit në bëje. Ndërsa sa i përkes zgjedjeve të njëmbëdhjet jetorit, Holub tha këto zgjedhje pa tjetër duhet të jenë të besueshme dhe kredibile, në mënyrë që me njëher pas përfundimit të tyre të angazhohemi në hapjen e negociatave për antarësimin e Macedonis në bashkimin e Europian. To... Pa tjetër që këto zgjedhje duhet të jenë të besueshme, shpresojmë se pas zgjedhjeve ne do të angazhohemi me qeverin e re për reformat dhe për të diskutuar se si të përmjësojmë situatën. Shpresojmë se kjo të të ketë një dikim të mirë në pushtetin lokal. Këtë vit, Komisioni Evropian ka rekomanduar edhe një erë hapje në negociatave të antarësimit të këti vendi. Me gjitha të, ajo vjen me dy kushte, zjedhjet të besueshme dhe reformat të nevojshme. Takimi është organizuar nga Bashkësia e Veqeverisjes Lokale, Ministria e Veqeverisjes Lokale dhe Komiteti i Rajoneve të Bëjes. Komiteti i përbashkët konsultativë është themeluar në vitin 2008 dhe përbëhet nga 22 antarë, nga një mbëdhjet për se cilën palë. Sanca kryesore për rastin si që njët në opinion Shuplaka të Gjernovskit, ku një për të dyshuar vë është ishë kryeministri Nikola Gruevski, është tyrë për pas gjedjeve. Kjo me kërkes të avokatit të Gruevskit Nikola Dodevski, cili ka dërguar si arsuetim pjesmarjën në një puntori dyritore, të cilën nuk mund të anuloj pas e ka caktuar para se të merë ftesën për gjykim. Edhepse është dashur të filoj këtë të hën, gjykimi për Gruevskin i dyshuar për rinskenim të demolimit të komunës qender, do zhvillohet pas gjedeve nga gjukata themelore Shkupi 1, në përmjet një oftimit me shkrim, than se avokati i Gruevskit ka kërkuar shtyre të gjukimit, pasi duhet që të merte pjesë në një punë të që a i vete kishte organizuar, para se të merte eftesën për gjukim. Avokate Nikola Dodevski nuk mund të marrë pjesë në shqyrtimin kryesor pasi i njeti është organizatori i punëtoris dy dytore për zbatimin e ligjit për përcaktimin e ndëshkimeve të organizuar nga oda avokatëve të Macedonis. Kjo në gjarë është saktuar para se tja riftesa për gjykimin. Avokati ka dorëzuar agendën e në gjarës dhe kërkon që shqyrtimi kryesor të prolongohet pasi nuk ka mundësi që të marrë pjesë. Për incidentin e komunës qender, përveç Nikola Gruevski, dyshohet edhe ish Ministri Transportit Milejana Kievski. Ky rasti dal nga bombat e opozitës. Nëzori në si përfaqe një bisej telefonike të dy të dyshuarve, Jana Kjevski dhe Gruevski, për të shkaktuar për plasje në mbledhin e këshilit të komunës qender. E më pas si shdëgjohet në bombat, protestuesit janë porositur që të sulmojnë me shupla kryetarin e komunës qender Andrej Gjernovski. Prokuroria speciale kanë ngritur aktakus për këtë rast me dyshimin për 14 persona, që kanë qenë pjese turmës protestuese dhe për 9 persona si pjesë marës direkt. Seanca do të mbajet më 16 djetor, 5 dit pas gjedeve të parakoshme parlamentare. Tre gjami të shkupi do të restauron tërsisht të bashkëm objekte të shëqëruese nga agencia Tika. Me firmosin e marveshjeve sot, këto objekte janë kaluar Tikas deri në përfundim të punimeve të parashikot që parashikot të zgjasun dy vjetë deri dy vjetë e gjysëm. Vëtë për gjami Sultan Murat, Alaja dhe Husein Shah. Nga bashkësia fedare islamu shprej mirë njohës për ndihme nga Tika dhe sjaruan se ka munguar për krahja e shtetit për restaurimin e gjamive. Agencia Tika do të bëjë restaurimin e tre gjamive në Shkop dhe për këtë sotu në nëshkruan marveshje për pranim dorzimin e këtyre objekteve mes zbashkësis fetare islame dhe agencis Tika. Në këtë mënyrë, Tikas i mundësot administrimi objekteve gjatë periudës së restaurimit, periudë kjo e cila të të zgjas prej 2 deri në 2 vjetë e gjysmë, ndërsa pas kësaj periudë, objekte të sërish do t'i këthejnë në administrim bashkësis fetare islame. Koordinator i Tikas në Shkop, Teoman Tiriaki, sqaroi se paraprakisht është bërë projektimi, ndërsa tha se bashkë me xhaminë e Sultan Muratit, Allah xhamisë dhe xhamisë Husseyn Shah në Saraj do të bëhet edhe restaurimi i objekteve shoqëruese, në mesin e të cilave është edhe Sahat Kulla. Bunların haricinde de restorasyon alanında da... Pasi përfunduan punimet e projektimit, janë caktuar afimet për mes të nderit dhe kanë filluar punimet e restaurimit për Gjami Sultan Murat, Alaja dhe Husein Shah, punimet projektuese të të cilave i kemi filluar vitin e kaluar. Sot e kemi nderin edhe të bëjmë pranim dorzime në objekteve të tre gjamive më të rëndësishme në shkup. Koordinatori TIKAS dhe numri bfi BFIs thanë se me përfundimin e këti viti shkolor do të bëhet edhe restaurimi i medreses Isabeo. Ndërko, kreu i bëfëjisë Suleman Regepi falënderoj agjensin tika për përkushtimin e saj në ruajtjen e trashegimi kulturore dhe njëftoj opinionin se gjamit në fjal nuk do të jenë në përdorim për derisa zgjat periuda e restaurimit. Husein Shah Gjamia në Saraj, u logaritet në aspektin historik një ndër gjamit ndoshta më të vjetra ndërtua në atë territor në kohën e Osmanlive. Sa i përket Sultan Muratit, unë mendoj se të gjithë e dim që gjamia e Sultan Muratit është një ndër gjamit më të mëdhenë në Ballkan. A gjithashtu Allah Gja Gjamija është në qendrë të shkupit, dhe lëvaritet një prej monumenteve të rralla historike. Duki u përgjigjur pyëtjes për mos intervenimin e deri tani shëmë të Republikës së Macionis në objektet në fjalë, numri një i bëfëiz, tha se deri më tani ka pasur intervenime incidentale e jo programore. Regjepi këto i cilësoj si padrejtsi nga në shtetit, duke vënd theksin edhe tek mos ristaurimi i gjami së prilepit, të cilës i uvuz jari, gjami e cila duhej të ristaurohet me mjete e bugjetore. Ambasada e shtetëve të bashkuarat e Amerikës organizojë panairin ku prezentuan 30 universitetet e shëbave ku mund të ndjekin studimet student nga Macedonia. Përfacuas të këtyre universitetetve ndan eksperiencat e tyre me studentet dhe pajisën isën me informatat rëndësishme. Interesi i studentetve ishte mjafti mathë, ndërsa përvojat e tyre i treguan dhe i studentet e Macedonisë në kolegjet Amerikane. Me rastin e javës në tërkomtare të arsimit, ambasada e shëbave në Shkup ka organizuar panairin e tret vjetor të kolegjeve amerikane, në të cilin panajru u prezentua më te përse 30 universitetet të shëbave. Zëvëndës ambasadorja e shëbas Mikaela Shfajcer Blum, tha se në përmjet këti programi, studentat e Macedonis do të kuptojnë më shumë gjera për universitetet e Amerikës për mënyrën aplikimit si dhe kërkesat e universiteteve. Ajo tha se të gjithë përfacuesit e universiteteve të ndryshme, ka ndarë eksperiencat e tyre me studentat me qëlim që ata të përfitojnë Sa më shumë informata. Poveke, um, well, uh, Mësë shumë të studentët pyetën sa ata duan të kuptojnë se cilat janë programet në për universitetet të ndryshme. Ata po ashtu duan të kuptojnë procesin e aplikimit dhe gjithashtu se si ata munden të paguaj në për universitetet. dhe nëse ka ndima nga ana e universiteteve apo jo. Për universitetin Brown po ka program për ndim, ndim financiare për studentët nga jashtë, ka shumë programe për student në për universitete. Unë rekomandoj që studentët të hulumtojnë shumë me qëllim që të kuptojnë për se universitet. Ndërka një ishtu Studenti i Universitetit Teachers College të regoj për mënyrën aplikimit në universitetin ku a ka studuar, si dhe eksperiencat e ti si student në atë universitet. Në po që të këtë e më ulesnë, e fakultetit. Në fillim është shumë letë hapim web faqen e fakultetit e shojmë nëse na intereson ose jo, e kërkojmë programin, klikojmë në internet si kurse në Google. Aplikimin në fakt është gati, pra duhet të rezime, duhet të kopje të notave, një biografi personale dhe varsisht për universitetit 300 dheri në 500 dolar për aplikim, si dhe njohje të gjuhës angleze. Universiteti ku në kam studuar mua më kanë darë burs, me gjitha nuk ishte e plot, më së shumë të varet nga suksesi para prak. Interesimi studentëve nga Macedonia ishte mjafti ma dhe ata patën rasin që këshiltareve të programit Education USA tu para parashtrojnë pyetje në lidhe me arsimin e lartë në Shëba. Po, sot si erda unë këtu erda me një grupë prej valjesi, edhe aja grupë është të përbërë prej më shumë Macedonë, por unë janë mesin e tyre jam shqiptore dhe sot si erë dhe mësojmë për kulturën e Amerikanëve si është edhe këtu mësojmë shumë edhe unë ishe interesuar, jam interesuar në fakt të shkëtë e studia e qemë, mësë shumë ti me interesojnë lëndët natyrore, ti studiojnë në Amerikë. Pa ofrojshën shumë kushtet mira, ma më varet si do përmbahemi në prej këtu. Mëndoj se gjdo studentit cili Do t'i bërë mbush të kushtet që të shkohet stujaqet, do t'i jetë një e madhe, për shkës do të fitohet një përvoj tjetë në krasim me shtetin tjo. Kushtet ishin të ish, gjohen angljeze, për shkër mund t'i njohesim mirë gjohes angljeze, dhe shkër të interesohen për shkër t'i ka disa teste para aplikimi që do t'i plëtsojsh për t'i shkohet me t'i për në studime për në shtetë të bashkëvore të Amerikës. Ndryshe, ndimësi për qështja arsimore pran ambasatës së shëbas, u përgjigje dhe në përjetje të rëth mundësive për bursat të qeverisë Amerikanet dhe programe për shërbim arsimor. Si pas kryeministrit të francës Manuel Wall, Europa është në rezik të ndarjes dhe mund të dështoj. Djetra persona kanë humbur jetë ndërsa spitale që janë mbushur plot me të plagosur pas sul me vënale e potës siris. Vajzdojmë me temet e rejat nga rejoni dhe bota, ku shti shpreuri rekomandimit për negociatat vetingu, do të bëjë pjes të vetën dhe zgjedhjet nëse vendet antare nuk binden plotësisht që në djetor, tha Michael Linhart, sekretari për gjithë i punve të jashtë me të Austrisë. Rekomandimet janë të qarta, ndryshime në opinione ka dhe do të ketë, por gjithë shka mbetet në duart e Shqipëris. Në fakt, kjo vit në qonë dhe drejtë stjedhjeve dhe do të shiet nëse stjedhje do të përmbushin standardet e duhra, nuk besoj së do të ketë probleme thaj. Dërsa është rështuar së bashku me Italin për të lëbuar për vendimin e këshilit në djetor, me bingje në qarë që Shqipëria meritoj rekomandimin dhe po ashtu edhe një vendim po të tilë të këshilit e Europianë në djetor. Austria përmes numri 2 të diplomatsi si ka përkufizuar rezervat e vendëve antare, si fakt që se nëse nuk arin të konkludojnë pozitivisht në djetor, gjykymi për zgjedhjet hynë automatikisht në një shqytim të dytë. Europa është në rezik të ndarjes dhe mund të dështoj, tha Kryeministri i Francës Manuel Walls, gjatë një vizite në Gjermani. A i tha se projektet e Europiane ka nevoj për një bazë të rej dhe se Gjermania dhe Franca duhet të tregojnë forcen. Në një njëjarit organizuar nga gazeta së u dojqë zejtun, kuvans të tha se Franca duhet të vazhdoj me reformat e saj, për ulljen e taksave trektare. A i tha se dhe Gjermania duhet të bëj për pjekje të shtuara sa u përket investimeve. Djetra persona kanë humbur jetën, dërsa spitalet që janë bushur plot me të plagosur në Alepo të Siris. Për shkak të mungesës së paisjes mjekësore dhe barnave në spitalet e improvizuara, gjendja e të plagosurve është kritike, si pas aktivistëve lokal në Alepo në bizotron një dram njërëzore dhe kjo askujt si duket nuk po intereson. Sa paku 61 persona kanë humbur jetën, ndërsa 133 të tjerë janë plagosur gjatë sulme vajrore, të cilat nuk kanë pushuar gjatë 24 orve të fundit në Alepo të Siris. Sulmet janë kryer në rajonet që janë në kontroll të opozitës siriane. Në punën si mbrojtjes civile në Alepo, Bibers Mishal tha për agjencinë Anadolu se avionët ushtarak rus kanë bombarduar rajonin e Batep në perëndim të Alepit, duke përdorur bomba të fuqisë së madhe shkatruese. Sipas tij, gjatë bombardimeve janë shkatrruar 25 shtëpi, ndërsa ekipet e mbrojtjes civile që janë në terren janë duke punuar për nxjerrjen e civilëve që kanë mbetur në rrënoja. Mishal tha se vetëm në Batep kanë humbur jetën 19 civilë, ndërsa 50 janë lëndi. Spitalet janë bushur blot me të blagosur pasur më vajrore të kryra në lagjet në lindjet Halepit. Shumë spitalet të improvizuara urgentishtu nevojit të gjak përshkak të mungesës së paisjes mjekësore dhe barnave gjendja shumë pacienteve është kritike. Nërsa aktivisti lokal Ebu Yusuf tha se në Alepo po më bisundon një dram njërzore dhe kjo askujt nuk po intereson. Avionet rus dhe avionet të regjimit të presidenti Sirian Bashar al-Assad bombardojnë Halepin me lojet të ndryshme të bombave shkatruese. Objektivi sul vajrore janë civilet. Në Halep po më bisundon një dram njërzore dhe kjo askujt nuk po intereson. Sulme tajrore kanë rinisur të martën pas një pauze të riavëshë të shpallur nga alatja qeveri Siriane Rusia. Alepo dikur qender komerciale dhe industriale e Siris është i ndarë në dy pjesë qysh në vitin 2012. Pjesa përëndimore kontrollojt nga forca qeveritare, ndërsa jo lindore nga rebelat që luftojnë regjimin. Në muaj të nëvim në Nigeri, rezikojnë të vdesin nga uria rreth 75.000 fëmi është paralemrimi ekspertëve të kombëve të bashkuara. Koordinatori humanitar i OKB-s për Nigeri Peter Lundberg thotë se kriza në këtë vend thellohet me një shpejtësi të madhe. Për situatën katastrofale ai fajson organizatën terroriste Boko Haram, e cila me aktivitetet e saj ka shkatruar shtetin afrikano perëndimor. Me një fjalim emocionuës duke shfaqur hapur dhim bjen Hillary Clinton u shfaqër në dalin e parë publike që pas humbjes për balë Trumpit në garën për presidentin e shëbave. Nuk është e letë të jemë këtu, javën e shkuar me ndovat të mos dilja më nga shtëpia, këthën ajo. Deklaratën e bëri në një fjalim të gjatat një aktiviteti ba mirësie për fëmijet, ku a ju u kërkoj të pranishmeve të luftonin për vlerat amerikane dhe të mos hiqë një ndorë. Më duhet të pranoj që të vijak këtu nuk ishte as pak e lehtë për mua, tha jo në fondin e mbrojqes fëmive. Ajo që doja të bëja gjatë gjithë javës së shkuar ishte të uleshe në shtëpi dhe të redzoja ndonjë libër të nëzirja qenë dhe të mos dilja më ku nga shtëpia. Ajo më te u drejtua të pranishmeve. Mosu do është kur, e di që së fundi shumë njërës kanë menduar nësë Amerika është vendi që ne të gjithë mendonim, por ju lutëm dë gjoni që farju them. I avlen të besosh të Amerika. Në takon të, të gjithve të punojmë për të bërë më të for dhe më të drejt dhe kemi nevoj për ju. Amerika ka nevoj për energjin, ambicjen dhe talentin tuaj. Ne do t'ja dalim, thamë të ja Të ndëruar shikues, këtu përfundojmë edicionin e lajmëve në Gjuan Shqipe për sot që falemdrojmë për dhëmendjen të uajnë atë rëndërë.